Një reagim paka shumë të ngjashëm e ka bërë edhe politologu bosnjako-amerikan Jasmin Mujanović, i cili ka thënë se demokracitë evropiane, duke mos e pranuar Kosovën në Këshill të Evropës, po e ndihmojnë presidentin serb Aleksandar Vučić. Ai ka shkruar në platformën X se me demokracitë evropiane në këtë veprim që po e bëjnë, posë që nuk mbrojnë të drejtat e pakicave, po e ndihmojnë edhe regjimin, siç e quan ai, satelitor kryesor të Vladimir Putinit në Europë e që thot se është autokrati Aleksandar Vučić. Pra mos votën e Kosovës në renditjen e seancës së sotme ka reaguar edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memeli Krasniqi, sipas tij sot do duhej të festonin pranimin në Këshillin e Evropës, por në vend të kësaj ai tha se jemi dëshmitar të humbjes së mbështetjes